Different Trains erdhi në koncertin e parë dhe të vetëm për këtë dimër, mbrëmjen e së martës në Muzeun Historik Kombëtar, me interpret në violinçel Florian Çafaj, në violin Arben Spahiund dhe Dorian Gjogjin, muzikantët shqiptar nga Filharmonia e Berlinit dhe Opera e Münihut, grupit ju bashkua dhe Ivan Vukčević nga Orkestra Luganos. Është përzgjedhje shumë natyrale, janë dy vepra mjaft të luajtura të repertorit të kuartetit Harçeve, një kuartet mjaft i njohur i Haydn dhe një tjetër i Schubert, janë dy vepra që qëndrojnë mjaft mirë bashkë në një koncert. Me Florentin është hera e dytë që po luajmë. Edhe do më pëlqen shumë, është për një traditë si Tori kishte qef të luajë Haydn. A tha shumë, po marrë Schubertin atëherë. Mund t'i dronim në çdo rast, në fakt. Po kështu i ndam dhe. Publiku shumë i dashur dhe vi gjithmonë me shumë kënaqësi në Tiranë për të luetur dhe shpresoj të vi në të ardhmen në mënyrë të rregullishme. Tashmë është traditë që trenat të ndryshëm të bashkojnë bëritjet në Shqipëri me muzikantë nga gjithë bota. Different Trains do të rikthehet sërish në pranverë me një agjend që do të përfshi disa koncerte radhazi.